Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama provoi të bënte dirigjentin, ndërsa krerët të shteteve të PE-s dhe Ballkanit po rreshtoheshin për fotografi. Disa i bëri për të qeshur, por të tjerë ishin të shpërqendruar me agjendat e tyre. Një pamje që përshtatej me situatën e BE-s kur është fjala për zgjerimin. Kështu e nis artikullin për samitin Ballkani perëndimor BE e mbajtur një ditë më parë në Bruksel. Prestigjioza e Gjermanit Deutsche Welle, sipas së cilës samiti u solli vendeve të rajonit para dhe premtime për antarësim në BE, por në të munguan hapat konkret drejt antarësimit të këtyre vendeve. Ndryshe nga ç'ishin shpresat, as Shqipëria dhe as Maqedonia e Veriut nuk mësuan se kur do të fillojnë kapitullin e parë të bisedimeve, as Bosnia-Hercegovina nëse do të nisë bisedime, as Mali i Zi e Serbia se si do të vijojnë me negociatat, dhe as Kosova se kur do t'i hiqen masat ndëshkuese dhe do t'i konsiderohet kërkesa për statusin e vendit kandidat. Mos marveshjet mes vendeve që synojnë antarësim dhe atyre që janë ndërkohë antare, Deutsche Welle i ka cilësuar karusel bllokadash. Shqipëria për momentin ka mos marveshje me Greqinë për shkak të Fredi Belerit, kryetari të zgjedhur të Himarës që edhe pas 7 muajsh ndodhet në paraburgim. Maqedonia e Veriut bllokohet prej disa vitesh nga Bullgaria, e cila tani kërkon që Maqedonia e Veriut të ndryshojë kushtetutën. Sa i panorame i shtohen gjithashtu edhe ndasit mes vetë vendeve antare në lidhje me antarësimet e reja. Sipas transmetuesit gjerman, çelja e negociatave me Ukrainën pengohet nga Hungaria, ndërsa Austria është e mendimit se nëse këto negociata nisin, atëherë duhet të çelin edhe ato për Bosnjën dhe Hercegovinën, çka kundërshtohet nga Gjermania, sipas së cilës Sarajeva ende nuk është gati. Janë pikërisht këto bllokada të një pasnjëshme që e kthejnë çështjen e zgjerimit në një proces të tej zgjatur, të cilat kancelari gjerman Olaf Scholz dëshiron që t'u jepet fund, duke u shprehur kundër vendosjes së vetos në çdo fazë të zgjerimit. Sipas tij, vendet si Shqipëria, që kanë ndërmarrë reforma të rëndësishme, duhet të vlerësohen, pasi në të kundërt rrezikohet të dëmtohet gjithë procesi zgjerimit.